Të gjatë jeta me të shpresoj që jeni mirë. Në këtë video kom ju tregu se çka kam ble në Sinsay. Me qenë se vjeshta veç ka fillu, vendosa me i ble disa rroba të reja dhe gjithashtu me ju tregu se çka mundeni me gjetë në koleksionin e ri në Sinsay. Në koleksionin e ri të vjeshtës dhe të dimrit në Sinsay mundeni me gjetë produkte shumë të bukura me ngjyra shumë interesante, për shembull në mënyrën se si që jam veshur unë me të kaft, e këto që i kam edhe mbathur tek çizmet, mundeni me gjetë edhe ngjyra të tjera, siç është kjo ngjyra krem. Edhe me të thonë drejtën jam tu menu me marrë edhe ngjyrën krem, ndoshta me kombinu me diçka tjetër. Po i shohim edhe disa produkte tjera në Sinsay, edhe krejt në fund ju tregoj se çka po blej. Këtu në Sinsay mund të gjeni edhe aksesor të ndryshëm. Për shembull, ky shalli është i preferuari im, edhe e mora me këtë print të leopardit se po më pëlqen shumë, me e kombinu me këto. Kështu që dorëzat keni edhe në ngjyra tjera, varësisht se çfarë po kërkoni. Keni gjithashtu edhe nga stili elegant si kjo kapele, edhe gjithashtu kemi edhe rrypa, për shembull, ky i ziu, shumë i thjesht, edhe bash po mendoj me e marr. Definitivisht koleksioni vjesht dimër Sinsay, perfekt. Nëse doni gjëra të lira dhe të mira, unë ju sugjeroj Sinsay, edhe ju lutem më tregoni nëpër komente se a dëshironi me bo një video me ju tregu se çka kam ble unë edhe çfarë kombinimesh kam bo në Sinsay. Mua, ju puth edhe ju përqafoj fort.